Një javë e rëndësishme në fakt, kjo ishte edhe çështja për cilën dojmë të bisedonim sot edhe pse zhvillimet e ditës e morën pak vëmendjen. Presidenti francez Emmanuel Macron ishte në Tiranë, një vizitë për herë të parë, por ajo çfarë mbeti në fakt ishte vetëm një deklaratë e tij për çështjen e vizave të Kosovës, por pam një nxitim të shpejtë nga Elizeja, nga ambasadorët për ta ndryshuar, për të ndryshuar edhe kuptimin asaj çfarë tha Macron në Tiranë. Pse mendon se pati këtë reagim të presidentit francez, kjo qasje nga Tirana, ky kërcënim ndaj Kosovës e më pas u synua të zhbëhej kjo deklaratë? Si që dini dhe ju, plani franco-gjerman për veriun në Kosovës apo për dialogu midis Republikës së Kosovës dhe Republikës së Serbisë është në tavolinë dhe pritet së shpejti që Quinti, pra grupi ambasadorëve apo profesorëve, të shkojnë si në Beograd, si në Prishtinë për të bërë palët të bindën dhe të firmosin këtë marrëveshje. Dhe Macron ka qenë, si them, në suport politik të këtij plani franco-gjerman. Sigurisht deklarata e tij në Tiranë ishte minimale e pakujdesme, sepse kur një president Republike të një shteti tjetër bën një vizitë zyrtare për të parë në një vend tjetër, zakonisht përpiqet të çojë lajme të mira në atë vend, dhe jo lajme jo të gëzueshme, siç ishte kjo e presionit apo paralajmërimit për pezullimin e vizave, liberalizimit të vizave të qytetarëve. Që mbeti në Shqipëri dhe në Kosovë, duke zbehur gjithçka tjetër nga vizita historike, duhet thënë, sepse është e para e një presidenti francez zyrtarisht në Tiranë.